Së pari duke u nisur nga retorika e shumë shembujve të cilët ne po përmendim sonte, duhet të flasim pak edhe në pikpamje sociale. Nuk është për të folur vetëm në pikpamje të problematikave teknike që mundet të vënë në studim fizibiliteti të gjithë dyshimet apo të gjithë vështirësitë që krijohen. Harta e drejtësia në përgjithësi është një drejtësi që ka lidhje me individin dhe individi nuk shihet si klient. Dhe duke mos u parë si klient, drejtësia asnjëherë nuk mund të flitet si një mall që duhet të jetë patjetër rentabël. Nuk mundet që të shohim ka kosto, nuk ka kosto. Drejtësia në përgjithësi shikohet edhe si një problem social. Dhe të hecësh me parimin që gjithçka duhet parë në rentabilitetin që ka në lidhje me drejtësinë, duket sikur të paktën nga pikpamja penale që unë mendoj që duhet diskutuar, drejtësia largohet. Drejtësia në distancë është një problem shumë i madh social. Drejtësia në distancë edhe nga vetë studimet e shumë njerëzve, të cilët merren me hartat gjyqësore nëpër Evropë, e kanë një problem shumë të madh. Dhe duket se drejtësia në distancë do të krijojë një problem social edhe për sa i përket asaj që deri më sot drejtësia në Shqipëri njihet si në doktrinë, njihet si fuqia parandaluese e ligjit. E kriminalitetit. Dhe duke qenë fuqia parandaluese e kriminalitetit, sa më shumë ta largosh në distancë nga qytetari i thjesht, zbehet efekti parandaluese, zbehet efekti i drejtësisë. Ai që ne do e quajmë një mini krim, nuk shpesh nuk do duket, shpesh nuk do jetë më i dukshëm dhe shpesh do ketë probleme për të shfaqur përballë derës së drejtësisë. Dhe pa folur për pjesën e teknikaliteteve, unë mendoj që duke e larguar drejtësinë nga individi, duke se krijojmë një problem shumë të madh. Krijojmë një problem me gjyqtarin i cili largohet nga problemet e jetës dhe praktikën e drejtësisë në komunitet, mikromjedisi i komunitetit dhe mikrokriminaliteti. Dhe çfarë do ndodhi? Do ndodhi në pikpamje sociologjike që gjyqtari do ketë problemet e bizneseve, problemet e shtetit. Një gjyqtar që do vinë në Tiranë, qoftë në gjykatën e apelit të Tiranës, do ketë prioritetet e veta në sistemin e punës së tij përsa i përket çështjeve.